sikur gishtat e duhet që janë njëjtë ngjashëm edhe ata. Thuhet se në zonë si në këtë sport luftarak duhet me u psikologjisë mirë. Reformante ma herët që t'ka bo këtë profesion edhe me bo rolin e psikologot. Sa është vështirë ndoshta me i kuptu karakterit e fëmijëve, sepse jo krejtë fëmijët janë njëjtë, ose edhe të rritunit edhe me somoshat, pra po i kthehemi akumulimit të energjive. Një fëmijë mundet me dalu prej tjetrit, mundet me qenë tip ma temperament, ma shpërthys, tjetri ma i qetë. Qysh jam rini me balancu? Që mi pas me një vi? Po. Problematika me madhe tek gjithë trenerat, gjitha sporteve është pikrisht që kjo. Se aspekti fizik, na e dim që vrejet me njerë. Pak mi alë një top që ato se mi thonë vrapo pak me njerë treneri që është i mire e dalon që farë kapacitet e ka. Aspekti psikik është një natyrë tjetër, është e mësheft që është shumë problem me vrejt. Për ata, për kitë shkak, trenerët e kanë mas problemi me arrit, me trajnu të azom një sonë servitore, në zonësat, me ngarku mënyrë adekuate se cilin so këmë mundet. Sepse nëse i marëm 10 në zonësat, ose 20, sot do që ti marsh, asë një një skometor me gjendje psikike njëjt, asë një një me motiv skometor njëjt, asë një një me durim skometor njëjt, asë një një me energji skometor njëjt, me disponim me plët gjona, të mundë sikur gishtë atë duhet që së janë njëjt, në gjashëm edhe ata. Dhe tashtë duhet treneri shumë për ata thashtë, nëse e bënd me zemër punën, atëherë kom mundu dhe kom jarrit njëra dyshme që ata mi knaqë. Pju të regojë edhe një praktik të në shkollën tonë që e kemi bonë në dërë vite, nëse zakonisht i pysim zonësat që që jemi disponim para fillimit, më shkënin në elendima këtë gjonat ndryshme, dhe nëse dikon vrejmë që është i pa disponushum, shkojmë edhe kajo që krejt shtërvitit mja përshtat atina që me disponua dhe ato, po gjithër që këta tjertë me kuptu që na po bojmë diçka, pikrish për qatë shoku nëse shoqen e tyne, që edhe ata me kuptu dhe me dhonë edhe ata maksimumin, që me disponu dhe në fund kur dalim, në fund servitis edhe knaqet, edhe këta knaqen pse aju knaqet. Dhe kjo është një për variantet që ne përdorëm me vite, po ka sigurisht edhe variantet atjera, po treneri mbi gjitha nëse kur flasëm për psikologi, treneri duhet me qenë bagis, më së thëmë një psikolog, së të ashtë nga së mujna me studiu gjithë psikologjin, po nëse mirësh lidhësh shpirtrisht me ta, atër ti kime fol me ta në atë gjuhën, një gjuhë tjetër që vetëm e vrejnë zonësi. Shpeshtër me ndojnë trenerat, për shumë, ose njerës në dryshë, më thojnë, që ajë këj fëmi, këj se din, a jetë të punu të mirë, a jetë të të i afru dashni këti ajo. Amo, jo, fëmija i rritën cili do, e vrenë shumë shpejt. Shumë shpejt e vrenë, apo bën anime, aspo bën anime, dikush për më pëlqenë një fëmi ma shumë, për përkra ato ma shumë. Ide nuk kanë njëzit që shë e kuptojnë fëmija. Dhe prini trenerin këtë rast, me posë kujdes në këta, dhe me mëndu shumë, do të mullodhë shumë dhe jashtë servitjeve, qka me bo nesër, mas nesër, në servite, qysh me disponu, qysh me punu për ta.